Bëni një pauzë freskuese. Një fresh cola, pas një fresh cola, pas një fresh cola, pas një fresh cola dhe pas një fresh cola. Kur etja nuk një më arsye, bëjini vetës tuaj një dhuratë. Fresh, shije pa fund. Turbo Energy Drink i garantuar nga Fresh Company. Rico Fresh. Shija e portokallit dhe kajsis në gotën tuaj. Zbuloni kënaqësinë e lëngut freskues në shijet naturale të Rico Fresh. Rico Fresh. Rico Fresh. Pija e emocioneve tuaja. Fresh. Shije pa fund. Si të paraqisni një ankesë në TAP. Nëse mendoni se nuk jeni trajtuar drejt apo nuk keni marrë zgjidhje për shqetësimet të shkaktuara nga projekti i gazsjellësit Transadriatik, ju mund të drejtoheni TAP, Dega e Shqipërisë, nëpërmjet mekanizmit të ankesave për shqetësime të cilat lidhen me dëmtim pasurie, zënje sipërfaqe toke më të madhe se ajo e rënë dakord, zhurma, pluhur, incidente apo shqetësime të tjera të shkaktuara nga aktivitetet për ndërtimin e projektit TAP. Kërkesa juaj do të trajtohet brenda një fati prej 30 deri në 90 ditë, në varësi të llojit të shqetësimit të shkaktuar dhe me transparencë të plotë me synimin për të ofruar zgjidhjen më të mirë. Ankesa juaj mund të paraqitet në çdo moment duke dërguar një email ose letër, si dhe në çdo ditë pune gjatë orarit zyrtar të punës me anë të një telefonate. Me miliona kopje të shitura në mbar botën, vjen tani në Shqip Saga e Kazaletëve. Në stilin e sagës së Forsythe-ve, një fenomen dhe sukses mbarbotëror. Është një botë tjetër, një kohë tjetër. Është koha e Kazaletëve. Viti 1937, një kohë me dama dhe kavalier, me armë dhe dashuri, me besnikëri dhe tradhti. Atë kohë, familja Kazaletë, një familje pasur londineze, do të kalonte vitet e pafajsisë, që do të hapin edhe siparin e kësaj sage të mrekullueshme. Saga e Kazaletëve, vëllimi i parë nga Elizabeth Jane Howard, ekskluzivisht nga Botimet Living. Jo gjithmonë fieri merr kuptim të madh, sepse ashtu duam ne, qytetarët e tij. Emri përdoret kur i arrit vlerat, kur meritohet, kur vetë qytetit të thot po, më thirë në emër. Mobileri fieri e gëzon këtë të drejt, ajo e lartëson këtë emër me të madhërishme, me cilësore, me të papërsëritshme, me prodhimet e fundit italiane. Mobileri Fieri, jemi këtu se ju duam dhe na doni. Trokisni në derën e cilësisë. Në këtë moto vjen në Fier, Tur Çobo, një ndër firmat më prestigjioze në prodhimin e dyerve të brendshme dhe atyre të blinduara. Finesse, cilësi, garanci. Një ndër shoqëritë më të njohura në Shqipërinë e Jugut, Tur Çobo sjell një gamë të gjerë dyersh, të formave e dizenjove të ndryshme. Pranesh do të gjeni edhe parkete cilësorë që i përshtaten më së miri të gjitha ambienteve tuaja. Në bashkëpunim të ngushtë me arkitektët më të mirë në vend, firma Tur Çobo sjell gjithmonë ndryshimin në shtëpinë tuaj. Ekspozita Tur Çobo në Fier, pranë urës së sheqit, ju jep mundësinë për të zgjedhur më të mirën për dyert e shtëpisë, lëndën e parë dhe aksesorët për mobiljet tuaja. Për më shumë, kontaktoni në numrin 068 20 30 139. Trokisni në derën e cilësisë. Prindër, këtë vit shkollor
Dhurojnë fëmijës tuaj shëndetin. Blini sigurimin nxënës dhe student në Sigal Unika dhe fëmia juaj do të përfitojë. Mbulim të shpenzimeve mjekësore spitalore deri në 100.000 lekë në vit në rast aksidenti apo sëmundje akute. Sigurimin e jetës së prindit. Nëse prindi i ndodh një aksident me pasoja të rënda, fëmia do të përfitojë një dëmshpërblim prej 500.000 lekësh. Kjo paketë kushton 5.000 lekë në vit për fëmijë. Por, nëse 10 ose më shumë nxënës apo student të një klase bashkohen për të bërë sigurimin, çmimi është 1500 lekë në vit për fëmijë. Blini sigurimin për nxënës dhe student në çdo pikëshitje të Sigal Unika ose online në faqen zyrtare www.sigal.com.al. Nëse dëshiron të sigurohesh, ka vetëm një emër: Sigal Unika Grup Austria. Servis Celular Tani ju ofron shërbim profesional për celularin tuaj. Në dyqanin ton ju ofrojmë celular, aksesor me çmimet më të mira në treg. Në servisin ton punohet me pajisjet më të fundit për riparimin e celularve dhe në veçanti në veçimin e xhamit të fyer të iPhone-it dhe Samsung-ut, duke ruajtur ekranin original. Gjithashtu në dyqanin ton, ju ofrojmë riprogramime, zhbllokime dhe riparime për çfarëdo lloj smartphone-i. Ju mirëpresim. Për më shumë informacion, na kontaktoni në numrin e celularit 069 62 16 675. Foto Studio Rustemi fillon aplikimet për lotarinë amerikane. Gjithashtu kjo foto studio ofron edhe stampimin e fotografive që u bashkangjiten dokumentave për aplikim. Ne ofrojmë shërbim cilësor non-stop. Ju kujtojmë se shumica e aplikantëve pranë foto studio Rustemit kanë dalë fitues të kësaj lotarie. Nxitoni të aplikoni lotarinë amerikane pranë foto studio Rustemi. Jeni të mirëpritur. Instituti i Kulinarisë Le Monde, i njohur si pjesë e rjetit të shkollave të kulinarisë Le Monde në Europë, me program dhe bazë mësimore europiane, e përshtatshme për të njohur kuzhinën shqiptare dhe atë europiane, me personel nga më të përgatiturit dhe të certifikuar nga institucione prestigjioze italiane, hap regjistrimet për vitin shkollor 2018-2019 në Degët. Kuzhinë 3-9 mujor, si dhe shef kuzhine 2 vjeçar, pasticeri 9 mujor dhe shef pasticerie 2 vjeçar. Ka edhe degët, kamarier, banakier, kicier, kurtar, recepcionist hoteli nga 3-9 muaj. Hap për her të parë, degën kasap dhe përpunues mishi 6-9 mujor. Adresa, rruga e Kavajës pranë ambienteve të Albavin Tiranës, pas spitalit Amerikan nr. 3. Celular 068-20-61-791, 069-93-77-124, Facebook Le Monde Pikal. Me një eksperiencë të gjatë brenda dhe jashtë vendit, Pasticeri Bleta ofron shijet e mrekullueshme të ëmbëlsirave. Me një staf të përkushtuar dhe të dashuruar me punën, ju do të gjeni cilësi, korrektësi për porosit tuaja, duke qëndruar më pranë jush, jo vetëm në festa, por edhe në gëzime familjare. Pasticeri Bleta ofron edhe shumë llojshmëri bukësh. Çdo bukë e prodhuar në Pasticeri Bleta ka veçantinë e saj, si në përbërje ashtu edhe në gatim. Buka me lule shtrydhe është një risi vetëm në Pasticeri Bleta, duke sjell për të gjithë ju konsumator bukën që bën mirë për shëndetin tuaj, pasi çdo bukë nuk bëhet me maja. Për çdo të dashuruar pas ëmbëlsirave dhe prodhimeve të brumit, Pasticeri Bleta është vendi i duhur. Ndërkohë Pasticeri Bleta sjell ekskluzivisht një gamë të gjerë çokoladash me shije dhe forma nga më të ndryshmet, të gjitha të cilësisë më të mirë dhe të pakrahasueshme me asnjë tjetër. Dhe ju që keni vendosur për ditën e dasmës, torta është magjia e ceremonisë. Mes shumë llojshmërive të formave, shijeve dhe madhësive, ne sjellim kullën e Eiffel, një tortë gjigande që do t'ju bëjë ta mbani mend gjatë ditën e dasmës tuaj. Ne ju mirëpresim në Fier, pranë shtëpisë së të moshuarve, si dhe në Roskovec, në hyrje të qytetit, ndërsa dyqani më i ri i Pasticeri Bletës është ndërtuar për të gjithë konsumatorët në lagjen Apollonia në Fier. Pasticeri Bleta ju mirëpret në çdo ditë të vitit. Ju mund ta bëni dallimin.
Kompani me 5 institucione, me tabelat interaktive multimediale, të vetmit në rajon, staf mësimori kualifikuar, rezultatet e larta në shkallë kombëtare, si dhe në olimpiada brënda dhe jashtë vëndit, infrastrukturë moderne dhe bashkohore, të akredituar nga Cambridge, TOEFL, etc. Arsim parashkollor, arsim bazë në vjeçar, arsim i mesëm i përgjithshëm, konservator artistik, qendër e gjuhëve të huaja dhe kompjuterit. Një shkollë ku rritemi së bashku. Flatrat e dijes, modelojmë shkollën e së ardhmes, që nga krijimi investim vetëm për cilësinë, bashkëudhëtare me teknologjitë më të reja të edukimit. Caconi Agroshop tregtojnë pajisje bujqësore dhe pjesë këmbimi për markat më të njohura në treg. Pranesh do të gjeni freza të firmave më prestigjioze, korse bari të madhësive të ndryshme. Pompa uji dhe spërkatje për të gjitha sipërfaqet tuaja. Gjenerator dhe vegla pune. Caconi Agro është lider në tregun shqiptar me përfaqësimin e firmave Stil, Honda, Pedrolo, Lombardini, Kama, Bivi, Stoker e shumë të tjera, pajisjet e të cilave vijnë me garanci disa vjeçare. Për të lehtësuar punën e të gjithë fermerve dhe blegtorve, ofrojmë edhe mulli bloje, mjelse për lop e bagëtit imta, si dhe aksesore vegla pune të gjithë lojeve, me çmimet më konkuruese në treg. Serviz dhe pjesë këmbimi për gjithçka blihet pranesh. Garantoni të ardhmen tuaj në bujqësi e blegtori, vetëm me pajisjet e firmës Caconi Agro, e cila ndodhet në autostradën Lushnje-Fier, kilometri 2, bashkuar tek pushimi i shoferit kur vjen nga Lushnja. Për kontakt 068 20 20 175 dhe 069 20 31 133. Na vizitoni edhe në Facebook në adresën Caconi Agro Shop. Sa herë dëgjoj fjalën cilësi e lartë, kualitet, perfeksion, ndihem si në një botë jo reale. Sikur këto nuk më përkasin mua, por dikuj tjetër. Dhe filloj e ndërroj edhe them, asikur këto epitete të më përkisin mua. Po, të përkasin edhe ty. Mjafton t'i drejtohesh firmës më të vjetër të mobilive, e cila ka lumturuar mira klientët e saj. Firmës Bare, e cila për sosmëris i qëndron besnike me modelet e fundit të prodhimeve greke. Firma Bare, arredimi brëndshëm, por paharuar edhe lulisht e tuja. Tek firma Bare mund edhe të porositësh mobiljet, si dhe konvertimin e mobiljeve të tua të vjetra. Zgjidh firmën Bare, ke zgjedhur ëndrrën. Adresa, rrugë e Vlorës, pranë QTU, Fier.